Si vjet kanë aplikuar 382 kompani, nga të cilat 280 kompani kanë plotësuar kushtet për dhënjen e mbështetjes financiare për investime. Kjo do të thotë se si vjet do të nënshkruan 280 kontrata të reja për mbështetjen e kompanive që hynë në cikël investimi prej rreth 145 milion euro dhe do të krijojnë më shumë se 3700 vende pune në 5 vitet e ardhshme ose deri në përfundimin e kontratave të tyre. Qeveria e Republikës Maqedonisë së Veriut edhe në kohën e krizës që e përfshiu jo vetëm shtetin tonë, por edhe të gjithë botën, vazhdon me mbështetje financiare të kompanive të cilat investojnë, zhvillojnë dhe rriten dhe zhvillohen, thua që në krizë njihen fituesit. Sot me kënaqësi i publikojmë të dhënat për mbështetje, të cilat qeveria po i jep kompanive të cilat investojnë në zhvillim dhe rritje.